18 vjeçarja konkuron për Miss Italia me një protezë në këmbë. Kjara Bordi do që t'i japë sot një mesazh. Studentja 18 vjeçare, e cila studion në vitin e fundit të gjimnazit, në vitin 2013 pësoj një aksident me motor nga ku humbi dhe gjysmën e këmbës, nga gjuri e poshtë. Sot ajo ka hyrë në garë për kupën e Miss Italia me një protezë në këmbën e majtë. Konkurimi im është një mesazh për të rinj që të din të mbrojnë jetën e tyre. Miss Italia ofron mundësinë të transmetoj kurajon tek një publik më i gjerë për të ndarë bashkë me ta një eksperiencë personale, e cila tregon se mund të jetosh edhe me paaftësi në mënyrë normale. Duke u marrë me sport, jetosh një histori dashurie dhe pse jo, të marrësh pjesë edhe në një konkurs bukurie. Shpreh ajo.